Pasmarrjes së një vize përmes lotarisë që njihet edhe si lotaria e kartave jeshile, Erik Alamsha erdhi në Shtetet e Bashkuara nga Indonezia në fund të vitit 2019 me bashkëshorten dhe dy fëmijët e tij. Ai punoi në sektorin e teknologjisë informative për 8 vjet në kryeqytetin indonezian të Jakartës, por edhe me një përvojë të gjatë pune, ai nuk ka arritur të gjejë një punë me orar të plotë. Nga të gjitha aplikimet që kam dorëzuar, qoftë ato në industrinë e shitjeve me pakicë apo punë të tjera në teknologjinë e informacionit, unë kam marrë përgjigje vetëm nga industrit që tani konsiderohen thelbësore si farmacit, dyqanat ushqimore dhe firmat e ndërtimit. Ndoshta duhet të pezulloj përkohësisht përpjekjet për të gjetur një punë në teknologjinë e informacionit. Ndërkohësa për t'ja dalur, zoti Alamsha tani po punon si nëpunës në një dyqan të kompanisë Home Depot në shtetin e Marylandit. Ky dyqan i shitjes së mjeteve, pajisjeve dhe materialeve të ndërtimit konsiderohet biznes thelbësor në këtë kohë pandemie. Hi, say Agnes. Vinja Agnesia nga Indonezia është gjithashtu fituese e lotarisë amerikane. Ajo ndërpreu studimet në vitin e saj të fundit për stomatologji në Padang, në ishullin e Sumatrës, për të lëvizur në qytetin e New Yorkut në fund të vitit 2019. Pa diplom universiteti dhe përvojë pune, Vinja kishte të vështirë të gjente një punë me orar të plotë. Ajo punoi me orar jo të plotë si kamariere në një restorant japonez për disa muaj derisa u mbyll për shkak të pandemisë. Ajo e gjeti veten të papunë në Shtetet e Bashkuara në epiqendrën e një pandemie, në një nga qytetet me kostun më të lartë të jetesës në botë. Bukan cuma soal koronanya aja. Prindrit e mi janë të shqetësuar për mua, jo vetëm për shkak të koronavirusit, por edhe financiarisht, sepse unë jam me papunë. U thash atyre mos u shqetësoni, unë jam këtu në mënyrë të ligjshme dhe kam të drejtë të marr ndihmën e qeverisë. Bantuan dari pemerintah. Ajo i referohet stimulit ekonomik prej 1200 dollarësh dhe programit të ndihmës për të papunët për shkak të pandemisë. Nga programi i fundit, Vinja merr rreth 600 dollar në javë, të cilat ajo i përdor për të paguar qiran, faturat, ushqimin dhe transportin, ndërsa po kërkon punë. Ndërkohë familja e zotit Alamsha mbetet optimiste për të jetuar një jetë të re në Amerikë mes pasigurisë së shkaktuar nga pandemia. Ne kemi ardhur këtu për fëmijët tanë, për arsimimin e fëmijëve tanë. Ne kemi marrë tashmë vendimin ton, kështu që do të vazhdojmë rrugën dhe shpresoj se gjërat do të përmirësohen. Familja Alamsha dhe Vinja janë pjesë e një grupi prej rreth 55.000 njerëzish që vinë në Shtetet e Bashkuara çdo vit përmes lotarisë së kartave jeshile, shumë prej të cilëve tani thjesht po përpiqen të mbijetojnë.